Kristina është nxënëse në klasën e 7 dhe me rezultate të shkëlqyera në mësime. Familja e saj jeton në vështirësi ekonomike në Ballsh. 13 vjeçaria dhe pse kujdeset për nënën e sëmur, nuk i lë pas dore mësimet. Kristina nuk ka telefon, por çdo ditë ndjek mësimin online nga celulari i kushëririt. Telefon nuk kam vet, po te telefoni i kushëririt. Aty e mësoj, marr mësimet dhe me kushëririn dhe kushëririn. Çfarë mesatare ke? Me çfarë notash në shkollë? Mesatarja 9, 8. Po të kishe këto kushe, do ishe më mirë në mësime? Po, do isha më mirë. Po kisha edhe 10. Karantina e ka shtyrë këtë familje në ekstremet e mundimit për të mbijetuar. Familja Mala je përbër nga 6 antar, jeton me vetëm 4.800 lek në muaj, që i përfiton nga skema e ndihmës ekonomike. Për mbesën, kujdesem gjithë 2 vjeqe, sepse nuk e kishte në gjendja ekonomike e vështirë që ishte edhe motra e sëmur, babaj vdiqe dhe mora unë u detyrova që ta rrisë në shtëpi. Jemi mbyllur në karantinë, jemi të papunë. Kushtet ekonomike janë shumë të vështira, sepse me 48.000 lekë që marim, nuk mbajnë dot 6 veta. 20.000 lekë laj drita. Do të shiroja shumë që të kishte një jetë më të mirë, sepse ajo është i ka avancit, se mëson shumë. Edhe donda që ta ndiqja, për në kushtet që kam nuk e ndjek dot, që ta ndiqja me shkollë. Të kisha një shtëpi tamam si gjithë tjerët edhe unë. Megjithëse është një qytet me pasuri të mëdha hidrokarbure, Ballshi është ndër bashkitë e para në vend për sa i takon numrit të familjeve që jetojnë me ndihmë ekonomike.